Ky ka koshi, po fitoj dhe njërë do bet faraon. Po unë desha dhe dhja, ne do vazhdojmë nga fillimi me kirilinjen, apo jemi sistemuar me këtë pjesë, jemi kirilinizuar njërë. Shushu Berti, shka përzi. Kej këtë eqin hapur. Êshtë ko koshi brenda. A ti do ketë rotondo, edhe vizja do niset që këtu. Këtu do të ashtronë. Pa ndi nuk betë këshu, jo. Lere, nuk betë këshu. U tha do vija për vota këtu. Ti më të regonë do. Dakord, po ato do t'i bëjmë më mbrapa. Tani unë them, ta mbyllim këtë si punë këtu, pastaj them aty ku the ti.